Projekti katër vjeçar jeta breshkave mesvetare ka 2 vite që po implementohet në Shqipëri. Për këtë qëllim, janë përzjedhur portet e Shëngjinit, Vlorës, Durrësit, si dhe zonat Gjiri i Drinit, Gjiri i Lalzit, Patoku, Divjaka dhe Semani. Ky projekt, i financuar nga Bashkimi Evropian, ka të bëjë me zbulimin dhe mbrojtjen e folizimit të breshkave detare, si dhe me shpëtimin e tyre nga rrjetat e peshkatarëve dhe rrjetat e humbura përgjatë bregdetit shqiptar. Shoqata Herpetofauna Shqiptare e krijuar në vitin 2001 nga herpatologu i njohur profesor dr. Idris Haxhiu po jep një kontribut të madh në këtë drejtim. Kjo shoqat çdo vit vjen me projekte të reja në fushën e biodiversitetit dhe mbrojtjes së breshkave detare. Për këtë shoqat, projekti Jeta breshkave mesdhetare po sjell 3 rrisi të reja në Shqipëri, të cilat kanë të bëjnë me heqjen e rrjetave të humbura në zonën e Gjirit të Drinit, vendosjen e pajisjeve TED në rrjetat e peshkimit, si dhe pajimi i rrjetave me drita të veçanta LED, rrisi këto, të cilat do të minimizojnë ngjecjen e breshkave detare ndër rrjeta. Si një nga rreziqet kryesore, kohët e fundit ka të shkaktohet nga ngjecja e breshkave në rrjetet e peshkimit nga peshkatarët, po merren shumë iniciative për të modifikuar këto rrjeta në mënyrë që të shmanget ngjecja e breshkave në to. Një nga modifikimet që bëhet është ndriçimi i rrjetave me llampat LED. Këto llampa janë kryesisht në dritë të gjelbërt, sepse breshkat kanë aftësi të shikojnë këtë gjatësi vale dhe në këtë mënyrë të shmangin rrjeta, duke shmangur ngjecjen në to. Gjithashtu, po bëhet kujdes edhe në mbrojtjen e breshkave të detit nga njeriu dhe ndotja e ujit, pasi breshkat e detit luajnë një rol shumë të rëndësishëm në ekosistemin detar. Gjatë këtyre 2 viteve, shoqata Herpetofauna Shqiptare ka shpëtuar nga rrjetat 294 breshka, të cilat i ka matrikuluar me logon Albania dhe hedhur sërish në ujë. Vlen të theksohet fakti se për herë të parë nga kjo shoqat janë zbuluar 2 folete para të breshkave detare, njëra në vitin 2018 në Divjak dhe tjetra në vitin 2019 në Gërgderdhjen e Semanit. Çdo njëra foles kishte mbi 100 vezë. Ndërkohë, në Patok, shoqata ka ngritur dhe një qendër të vogël të rehabilitimit të breshkave, ku gjatë saj periudhe 2 vjeçare janë kapur e rehabilituar 82 breshka detare. Është ngritur edhe një qendër, pra është menduar shoqata Herpetofauna, sigurisht në mbështetje me Bashkimin Evropian dhe të financuar prej tyre, kanë ngritur një qendër për rehabilitimin e breshkave në Patok. Kjo qendër, le të themi, funksionon si një spitali vogël, sepse ka 2 vaska të mdhaja, ka një dhom operacioni, me të gjitha mjetet ku breshka asistohet nga specialistët përkatës dhe bëhet rehabilitimi i saj. Një rrisi tjetër e shoqatës Herpetofauna Shqiptare është edhe krijimi i grupit ambientalistët e vegjël, një grup vullnetar rinor i cili synon të edukojë dhe sensibilizojë brezin e ri dhe të marrë masa konkrete në lidhje me problemet e shumta mjedisore. Unë jam nga grupi ambientalistëve të vegjël, një grup që ka mision kryesor ruajtjen dhe mbrojtjen e mjedisit. Aktivitetet tona janë shumë llojshme dhe janë në degë të ndryshme, ku mund cilësojmë monitorimin për ndotje, ekspeditat e ndryshme, por edhe aktivitetet për ndërgjegjësim. Unë do doja të udhuroja disa kopje të revistës Universi, e cila është një nga partnerët tanë, dhe është revista e vetme në Shqipëri, e cila i dedikohet nxënësve. Ajo ka një fokus shumë të madh në si në mbrojtjen e natyrës, por ashtu edhe në shkencë. Kështu, shoqata Herpetofauna Shqiptare po vjen çdo vit me projekte të reja në fushën e biodiversitetit dhe mbrojtjes së breshkës detare dhe mjedisit në përgjithësi.